că topoara te sac. Fără de malicii mă singa ca o sărit, man, e îndărâre fantastică. Una raba. Tanda. Tanda është kërë kërështiva në mbojtje. Drenica mund të përvitoj në këtë këndërçën. Bruno Arabal, gjenë me shpesire dhe Zabrëgjë në kranë tjetër. E Tenison e kërkën topin për të. Përfiton sërish Ron Broja, Simonovski, njerë Broja nga këndi i djadh, vjen arkimi ti blokohet nga Bruno Arabal. Aky pasim për para, për kreshni kukën, ja mundësia për drejt. Dinimuar Ajdarit, që nëse do të argoj me të parën. Arabal i super vëmençëm. Pasimi mjafti mirë, nuk ka offside, Edwin Kuç, çfarë mundësie, intervenon Arabal. If you're hearing these words, then get out of your head. Just feel it energized and make a difference. Unë pasë mundësi për kundërshën në anën tjetër, ka hapësirë për Ermal Krasnicin. Në në pjodhe Arabal, fantastik. If you want to feel love, if you want to feel love, love. If you want to feel love, if you want to feel love, love. If you want to feel love, just feel. Come on, touch the sky.